Me brohoriti e kishim pritur lajmin. E ky moment duhej kremtuar edhe me shampanjë. Ishte 4 maj 2016-ës, kur kosovarët morën sinjalin e parë se liberalizimi i vizave mund të ndodhë. Atë ditë edhe presidenti i vendit Hashim Thaçi liberalizimin e kishte marrë si punë të kryer. Të nderuar qytetar, urime liberalizimi i vizave. Shpresën e kishte shtuar atko komisioneri për migrim, Dimitris Avramopoulos, i cili kishte propozuar liberalizimin e vizave për Kosovën. Por ky nuk ishte rasti vetëm kur kosovarve ju thuje që çështja e vizave mbetet punë ditësh. Një vit më vonë megjithatë gjërat lëvizën pak, kur Parlamenti Evropian dha dritën e gjelbër për liberalizim. Përfaqësuesit e Brukselit thoshin se kishte mbetur vetëm plotësimi i kushtit, që ishte ratifikimi i demarkacionit me Malin e Zi. Por anëse demarkacioni u miratua, kjo nuk ndodhi. Megjithatë, sërish politikanët jepnin shpresë se dita për lëvizje të lirë erdhi. Dua të falenderoj në mënyrë të veçantë gjithë kolegët e parlamentarët në Parlamentin Evropian, cilët kanë votuar për lëvizjes lirë qytetarëve tanë. Ndërkohë që ministret e dikasterit të integrimeve evropiane, thuajse gjithnjë me bindje, thoshin se liberalizimi është fare pranë. Ne jemi optimist që qytetarët e Republikës e Kosovës do të lëvizin të lirë brenda vitit 2018. Derisa takimet me diplomat të kalibrit të lartë, si që është kancelare Angela Merkel, e kishte bindur ish kryeministrin Ramush Haradinaj, që ky proces veç ishte kryer, e thjesht duhej finalizimi. Ta që ne emën temin, qeverisht teme, edhe kancelarësh, po për liberalizim dhe po me njëherë, urime liberalizimi. E si vjet në kohë pandemie mungoj festimi i ditës së Evropës, e me të edhe dhënja ndonjë urimi a premtimi të ri.